Gjithmarë atij të veturave të vjetra nga Kosova e rajonit të shtunën u blodhën në një vend. E destinacion për grumbullimin e tyre ishte Albi i Madh në Prishtinë. Për më shumë se 6 orë, këto vetura të vjetra e mjaft të veçanta kanë qëndruar në parkingun e Albi i Madh, ku të gjithë qytetarët kanë pasur mundësinë t'i shohin nga afër. Nga Albi i Madh thonë se ky është edicioni i dytë i Old Timers Show që përmbahet në Prishtinë. Do të mirë ajtë që po organizohet. Fillën e shte kemi bërë gjatë vitit të kaluar me Old Timer Prizren, të cilët e kanë tradicional në qytetin e Prizrenit, por për herë të parë e kanë organizuar në Prishtinë Albi i Madh, vitin e kaluar është jola, ndërsa si vjetë, është zgjeru rjeti i Oldtimers në të gjithë Kosovën dhe kanë filluar të bëjnë klube të ndryshme. Është debutimi i parë i Oldtimers Prishtina që e bëjnë këto. Gjithashtu kemi edhe nga qytetet e tjera të Kosovës, kemi nga Maqedonia, vende të ndryshme që kanë ardhur na përkrah në këtë eveniment. Është e rëndësishme të përmendet arsyeja pse ne i përkrojmë aktivitetet të kësaj natyre. Për shkak se shumica janë të apasionuar, do të thonë ata që i kanë këto Oldtimers, janë të apasionuar pas këtyre veturave që i quajnë klasike apo historike, edhe i mbajnë të mbyllura, se s'kan ku tjetër. Këto nuk janë për rrugë të gjata, mund të në për qytet me mbojnë të një po gjiro dhe të kaq. Kështu që na i kemi dhonë mundësin me dojnë dhe me i shpoq. Një vetur mjaft interesante e të veçantë e ka Vigan Kuqi nga Peja. Peja është Buick Electra, i vitit prodhimi është 62, 1962, është 8500 kubik, 8 klipsh, është i restauru komplet, do me thonë, atje në kanal me motor, me ulse, është me tavan cabrio, i ka me pulla, dritorit i ka me pulla komplet, automatik, këto nuk është që vëzitim shumë, e kemi që 5 ose 6 vjetë që të vrafërsisht. Shta 10 vetura nga rajonit tashme janë pjesë këti panaji. Kjo është Mercedes, 230 cel pagoda, 2300 kubikësh, është cabrio, do më thonë kjo është për 2 persona. Kësi Mercedesa ka shumë trallë, mirë po kjo është kjerë i veçantë, shumë, është benzinsh, automatik. Qëfar viti është? Kjo është viti 66. Që so ku e kitje? Këta kam që 15 vjetë. Ka thonë të regonë se kure ke ble për herë të parë? Pse jo që kom ble vlavi në kom e në Norvegji, ati është shumë marë kli për kjerë, edhe ai ma ka pru këtu. Mirë për unë kom më riparu për fillim. Krejtë gjdo sanë që o prejkë në vërdurë. Edhe që 15 vjetë kjo kjo kjerë këtu, edhe gjdo sanë që o ponu për fillimit. Jemi qef me dojnë për dit, mirë po shteti nuk në lenë. Pse? Pse është me tablat Norvegjis. Ala nuk u hi në fuqi, dhe më thonë, mu du ganu ose mu japë qëto tabelat e oldtimera dhe si. Kur dalin për qef, vetëm shka që më spëna në policia, po. Apo në kalëzën me sa të qef kujdesesh për këtë vetur? Une kujdesen shumë për këta, edhe ky që tash do më thonë që 2 vjetë nuk u dalë prej garajt. Sot ke do më thonë dite veçantë, që do të marrë dhe në Prishtinë,
Jo, edhe me qit kerrat, asi që 2 vjet nuk u dal. Ky kerr vetëm shka si që kanë në garajt, mblohet, më mbuloj, edhe nuk del mu ky, si kur kerrat që e shemë që i kemi në lukse. Kjo është edhe qenë se është kabriolet, është me 2 dyrë, kësi është, ka kerrë shumë pak. Për që ata më pelqen, edhe vetë jem automekanik, kur vetë e kom rrugullu gjithë sanë. Edhe mu më pelqen që e ka edhe formën e bukur, për që ata më pelqen. Okej, okay, e pam që jo ardhë me vajzën tënde, apo më tregon se a është të bajo marakën tënde. Që më sukojnë marakë, si shardhë mu. E kjo është e vogël, po shumë ka marakë. Si i thashtë, qështu qështu kene më shku për Olë Tajmera në Prishtinë. O, babi, edhe unë, edhe kjo është marakë. A e kemë su me vërzitë, Salem? Jo, hala është e vogël, po ka qef. Inshallah, në tardhë me në mësohat kësme. Këto vetura interesante ka edhe Arsim Qeriqi nga Fush Kosova. Vetur kjo amerikanë dhe mjaftë rallë në rrugë. Po, ma në fund të kom su edhe nëse qarë veturë është, se u dash me e ledzoj amrin disa herë dheri sa e kom su, se është një vetur pak ma e veçan nga ato që e mi mësu, është Cutlass Supreme. është prej Amerikës, në Amerikë ka qenë me herë si brand, si kurse marka tjera, është pak ma e veçan nga ato që e mi mësu, përshra se tjertë për përshojnë përshujnë me emra tjerë që e mësu me emrat ma të popularizum, po kjo është një brand ma e veçan i makinë. Qa vitit? është vitin 1975. Dhe qa motore, qfarë performanca? Ka me motorin 5000 kubik, është benzin. Po pak imi ndikur prej filmave, tu po diçka ma ndryshe, diçka pak ma interesant se që ka që jemi mësu me i po makinat. Fati ka qenë që e kam familje në Amerikë dhe ta më kanë ndihmu që me pas qasje për me mujt me pas një makinë ti. Po është hera parë që më po marrë pjesë në një panajer, makinën e kam që 6 muj edhe nuk e kam nxjerrë jashtë deri tash. Po më duket shumë interesant, kam mendu që nuk ka atë shumë makina në Kosovë oldtimer, po pas ka hoxha shumë, po më pëlqen edhe pjesa e organizimit, edhe pjesa gjithçka që ka renditur mirë. Zakonisht na që na po thonë që jemi pak më rafinë kjerët më të vjetra, e kemi edhe një kjerë tjetër që e përdorim, që është ajma i ri, po këta i dojmë a shumë. Të gjithë këta pronar tregojnë se sa me pasion kujdesen për veturat e tyre të vjetra. Kjo është një Mercedes S i vitit 72, modelit 108 me 6 cilindra me 142, më duket, 5 i ka. Është normal gjithçka origjinale, që është sidomos interieri, normal jashtë. Unë e kam marrë në çet gjendje, tash sa kam prek në Gjermani nuk e di. Pse bash Mercedes? Veturën e vjetër. Pse është Mercedes? është Mercedes, e tana janë edhe një 5 numra, thotë tana vikë të tjetë. Pse është Mercedes, edhe është gjendje perfekte. Me thonë mund është tash veç me shku me mush, ka benzin, pa me mush plat, me morë pasaportin shpe, Halosh me gjendje, më kthy në Berlin me ta prapë. Do të thonë është super gjendje, ka shumë pak kilometra të kaluara, e kishim pastruajt jo pak po tepër. Edhe unë kam mos e ka vozi vesh në plok. Nuk e di, fam mendja. Është unë dushëm edhe jam shumë i lidhur me shpirtnesh me ta dhe normal që kur dalim, kur ka tubime për Alzheimer ose secili. Çish kujdesa. Elevdan. Me këto kujdesa ekstremisht. Falë se më diskonfort. Ska lidhje sa në vetë bëj. Normal që kërë e majnë garaj e mlaj, edhe që e pak nëllë, është ti mes me lajnë tokë. Kërë e pastraj, punën e matë madhe që e bëj me ajerë, dhe me thonë ka i ka komplet lajsnet që mundet me i ujtë, dhe me thonë komplet me ajerja e kese, është normal, i ka do vjetë, 52 vjetë, që tash i ka bonë mujnë e 5, dhe ka posë ditë lindjen, edhe... Kur hen ujt në për lajsën dhe për kësi, normal që e dëmtanë se është pak i vjetër. Po, ja kom festu ditë lindjen, edhe ja, i kom qitë benzin për ditë lindje, edhe kom lau. Vim prej vitinës. Kjo është BMW E30, BMW-a, mi që zvim, jam djalitina, e këna pru sot këtët.
Në ka kalzu e Emilioti, e kena pru me reklamu pakë me lanë qëtë për pikë qefit. Êshtë ketë fabrikisht, nuk e kena prejkë për posë të sene, do fejlën dhe si. E ka motorin 1.8, viti është 1989, e të mirë, është super gjendje për momentin, ku dush me shkuna për Kosovë, ka dush, e ki super. Apo më tregon se që të është letë me mirë baj, që shë mirë baj, sa kujdes e shpërto? Për të kujdes në ma shumë se për me posë një gru, në ashtë asë që për kujdes ma shumë. Këta në ma shumë e lojnë nga rosht, posë ka i herë vikendë kur shkenë ka të në nëzirë re, edhe me lo, me pasë rrugë, për ndryshën të pije mojna. Në këtë panajir ishin pjesë klubi Oldtimers Prizreni, të cilët tashme i kishin sjell 40 veturë. Se viteve 80-ta, kur ja humbis për punon, i kom pas 2 vjetër dhe nostalgia për me për 30 njerë jetën e viteve 80-ta e komplet. Idealin më nga bje për 75 vjetorin ditë lidjes, e kom dhurat, e ka gjetë në Belgjik, e ka pagu transportin, edhe më ka thonë që kome, ka qenë supris, që kome e ndonë. Kështu që me dori parime është shumë gjenë. Të gjithë të pranishmit në këtë panajir kanë pasur mundësin për vetë se të shijojnë veturat më të veçanta në vend edhe të shërbehen me pije e koktej falas nga ky event. Derisa nga Albi Mall thonë se një panajir të tillë do ta kthejë në një traditë të tyre.